Iudita! Qa bune papse ta? Ty ju bë kur që ne e qështë. A e ljodha? Ljodha s'ke më ljodha. U kjeti? Dhe në Ferizaj që atje. Ku? Në shkollë bë, po ti aspo ma shetë që më të nëne, gjithë që të vakë të vinë në shpi. Që në Ferizaj, po arë dëves veta ku ke? Që, qa bune në shkollë atje? Shtrum t'i besh ato asfalt një atë 3 km. Qysh? Po që ka shkë njëri në shkolla, ba? Me mësu, shkryoj të më ledzu me dhe erdo, në shpi. Se një... Që ata e asfalt? Pa, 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 fure, be, ba? A, fure? Jo, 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 për fure, jo, jo, dhali në polë, ka se, jo, fure. Se në ty me shku me mësu për shkesi, s'për shkemi me shtu asfalt. Jo, pa, pa, jo, kuptëve që me mësu u shkojnë edhe në omin e botu, të ranu të krejnë, e që krejnë shkullën. Qa mësu ta, qa bota? Ty pe qa të shkojti me mësojti me, pe qa dhe qa nisa shumë e keqe. A? E ke morë, nesh. Qa ke morë? Nesh! Në qka? Matematik. Matematik? Pa. Kusht të qitë me ty në ishë matematikë? Kërrilin. Qysh kërrilin të ishë matematikë që e të vojnë? Po arë si tore e matematikë se kush jetë matematikë, kërrilin që jetë matematikë, për dhe pak o bo blegjikë. Po të djojnë, unë e që njëri e më të të vetën që jetë përmëzaj potë. Po dhe? Kërrilin ma qitë në ishë. Që dhe arë si tore me ta qitë? Arë si tore e matematikë se aje që spikë matematikë. Kantrina? Po, qaj. Në detyrat shtepista ka qitë në ishtë matematikës? Po. Ty? Që i këmë bëjnë e tje? Ty? Po të mu? Ta ka qitë në ishtë? Po dhe? Ka kuzu me ta qitë në ishtë ty në detyrat? Po dhe, po dhe? Ty me tja ka qitë më kujna? Që i të bëjnë, po? Që ta shkëtire në ato, ty me tja ka qitë më kujna në ishtë? Këmë Kantrina është i dalë në dalë në matematikës? Pse? Pse me, që ku kuzare me qitë në ishtë matematikë? Mo mu, mu se zërë, mo mu se bëni... Zonë më stani, A që i be po falja sujire? Shuj, zonë më stani. A në vesh më sara? Ku mu i bere e telefon, bre, për që e të furë? Hëlla, bo, të ti si dhije. Shuj që të më sëmë gëzhurë. Ku a thiri bashkës? Shuj tash. Halo, mirë dita. Mirë dita, përshëndetje. Përshëndetje. Me ko për flatë, Ludo? Me mu për flatë, me bobën e Halisit. A, okej, përshëndetje, Ludo. Shfarë përshëndetje, bre. Qa ja ke qitë të Halisit sa në detyrat matematikës? Ja, unë qitë nesh. Kuna më leja qëtë të nesh? Halisit ja unë qitë asë një detyrë nuk e kishtë pasë sakë. Uj, zoj. Oj, zoj, nuk ja keqit të Harisit nesh, po ma keqit mu nesh, se une ja ku mbote tyra djetë matematikës. Mu ma keqit, kam pleton ja ku mbote djetë tyrat, ti mu ma keqit zoj nesh. Ku ku qënë ti mu me ma qit nesh, une përnej si kontabilist 35 firma jo moj kontabilitetin, ti që është aty me një gjimnaz që ka kërlaut, ma qëtë mu nesh matematikë, a je mirë di? Ty mas pori nuk t'interesan kush i bën detyrat të tenan shpektor, nuk ki drejt me na përzi, a i bëj one, a i bëj gruja e jam, a i bën Harisi, kresoja pa detyrat i oni nuk t'ka orë. Zidhjet i kumbohën aty që shku mujtë. Po mas pori që e në bre atë detyrat, kë astronaut nuk jem ka fru, ka bi aty me mamu astronaut. Që e në dhe detyrat është me sa presin, sa klopen, sa piken, sa pikësuditësën, sa e normal me ka. E qka dhe me, ku në pëtë rejë ty, a qka? Kush kërën që s'kan drejt me abodet ty, a dej?
E dyta herët që pëm përzi është i mund shpi, a kam drejtë në asgjë. Unë po të thëmë, dhe tjetë hera e parë e mëronë që ja qëtë ti Harisit, faktikisht mu, nesh në detyrat matematikës, se ndryshe di une me zilë si problem. Morë të e pashke kryt e ngrit? Jo, me kryt e ngrit nuk e kam, po unë e stuna i drejt, që shduhet me të nuk me ndonëta. E jo, unë e qenë dhe tyra Harisit, e të shkoni bërë dhe tyra të Harisit. Nuk e ki asë të drejt në botë, të një avu dhe tyra të Harisit. Ty, ka, në shpak të jadhe ligjerata, po marë mua shka të? Unë? Të jadhe ligjerata, je ka marë mua të këtë ta, që për dëmë kërën e ty, Majrisa Harisi, a shka? Ej, hey, vijun e në shkolla tje flasëm ma me rëmë vesh në ryshe, vesh për t'kallëzaj, dhe tjetë hera po rëmë rëmë me ma qitë ti mua nesh në detyrat matematikës me ma morë ftyrën para tonë vë aty. S'ki nevojë të ma përsërit mu heq. Hadë ditën e mirë, hadë që mirë ma. Kënë me, po lë ka paska krytë qytë, ku këtë lejtë, në leshë kështë të zhjetë mushme këta leshë. Mos me fejnë, leshë ishë bloku lift e ala ike. Ku ki që të tërë matematikës? Këtë bëndja ka qytë qytë leshë qytë. Kënë me bo, këshëra që amë kishë bo e falë lifti, a mo me të shbo. Ja, pa shkara vitë është në për lift, a shka? Ku mos më shkara vitë ishë bo, ku këtë leshë ishë bo të... Unë të mëndu që... Po, një unë në mre ka vojt, ka u qa ti ka vojt me të edhe i ka vojt. Ja, ka u qa si shkon nishtë për i shkon full moca. Ashtë shpije moca ma të ajt lift e vlo. Bëllë, sa pos pa ha kryt, bëllë, se edhe ti gutë gjojt, lëqë hem, eqë mësme pos lëqë të e maranda. Qara bala i... Mësë mësë më justifika këto. Kejt kimet moca me thuja ti letë të drejshë liftin. Shre. Ola i bën arsimtarës. Mu po mjetë, no? Në që pa foli. O, se ti të shkifaj valoje. E kush? Ola i bën arsimtarës matematikës. Thuj bërë bitë ka bëtë fola. Ma se të të rëthuj bërë në shkollë ka se gjerë problem. E që të në qitë fletë, ja ka zënë të qitë fola që është të bërë një bërë. Edhe ma së ndërë, ma thuj ka honë bërë hera, por e mëllë që ma qëtë mund nishë, faktikisht bërë. A jetë në këtu. Se po dalë pat. Edhe kam, se një shkrem më s'mi hapë sytë të. Kam për tjesin, ti vetë du t'mi bo dhe tyra, ti olim me dhe të rumë më bo hërë me ti mone dhe tyra, maj mërë. Shkoj pasha zëtën, o mërë ajë nërmal, ja ka që u atë 100 euro. I këmëre, shti jën e këtë një dheqë, sa përse leo me, me nëzirë një dërshë atë. Mora me në qënarë një qëtë fola këtë shkullës, o vlo. Në është ashti qëtë letore, është në qonë të me këtu një qënarë, shkaj, luj, PlayStation 5, këna më shna, vlo. Shdi, vlo, aj, boba, e mi mjë që u arsimtore se ta lenë një qënarë. Ikë, mora.